Și cu sindromul emisării și să bashkur në këtë trajtestër, do të trajtojmë bashkarisht tani më nivelin A1-2 të studimit të gjuhës gjermane. Jemi më konkretisht me nën temën e dytë të ti, po marë me tronë. Fillimisht, pa mërë kohë, do t'ju përshëndesim si gjithmonë. Mirë se vini sërish në serin të uajtër e vilkomën co hëkë co i gënojën zegë. Dhe pas let kalohen pikërisht të trajtesa jonë. Kryerava është pikërisht fjalia dëftore. Ich nehme den Bus. Jemi këtu me foljen nehmen, folja nehmen. Zgjedhimi i saj në vetën e parë, numri 1, koha e tashme, është njëjtë si tek foljet e rregullta, edhe pse kjo folje, siç me gjasa do ta shikojmë në vijim, është një folje të rregullt, ama zgjedhimi i saj në vetën e parë, numri 1, është i rregullt, tema name, me mbarese standarde e. Dhe kjo thjesht sa për të, le të themi, pasur një ide në lidhje me këtë zgjedhim, pra të vetës së parë, përndryshe kjo folje konsiderohet folje e çrregullt. Dhe në këtë fjali standarde kemi një pozicionim sërish standard të gjymtyrëve të saj. Pra vendin e parë z kryfjala ish, që është në këtë rast një përemër dhëtor. Vendin e dytë, cili është në fakt një pozicion i përhershëm dhe i fiksuar që i takon pikërisht kallëzuesit apo foljes në këtë rast, pra kemi një kallëzues të thjesht që përbëhet nga një folje e vetme, konkretisht nga folja nehmen, dhe në fund vjen kundrinori drejt, pra një emër në këtë rast i rasës kallëzore, dhe është pikërisht emri Bus, që është një emër i gjinisë mashkullore gramatikore që në trajtën e shquar në rasën kallëzore merr mënyrën e shquar den. Pra ich nehme den Bus. Ne kemi thënë që folja në kohën e tashme në gjuhën gjermane mund të përkthehet edhe njëjtë sikurse në shqip. Pra un marr autobusin, por mund të përkthehet edhe me nuk kuptohet, pra dhe është e mundshme, sidomos nëse realisht përkon me kuptimin le të themi për cilin përdoret pjesës apo në gjuhën shqipe, që nuk kupton që në momentet kur flitet veprimi po kryhet. Pra fare mirë mund ta përkthejmë foljen nehmen në këtë rast edhe me pjesës po. Un po marr autobusin në këtë rast. Teksa kryeradhë e mësimit apo nëntemës së sotshme është pikërisht po marr me tron, pa është përkthyer pra ish nehme me pikërisht këtë përkthim po marr. Sepse në shqip ne dim mund të bëjmë edhe pa përdorimin e kryefjalës. Realisht kjo herëherë është vetëm një strukturë e pranueshme në gjuhën gjermane, por struktura standarde është sjellja e kryefjalës, edhe këtu do të ishte struktura standarde e përkthimit un po marr me tron, pra në këtë nëntem. Për të kaluar konkretisht tek ky ushtrim i parë, shikojmë tek pikçuditja, kemi thënë kur vjen pikçuditja duhet t'i japim vëmendje diçka e rëndësishme, kërkon vëmendjen tonë. Më konkretisht shikojmë, pra është folja nehmen. Dhe na tregohet këtu në këtë rast nehmen plus akuzativ, që do të thotë që folja nehmen është në, le të themi, grupin e natyrë foljeve të cilat marrin kundrinor të drejtë. Pra, veprimi i kësaj folje vjen mbi një objekt i cili është kundrinor i drejtë, pra është një emër në rasën kallëzore dhe ka dhënë edhe shembullin. E ka ilustruar me fjali, konkretisht fjalia që apo e hasëm, fjalia kryerat, ich nehme den Bus. Pra un marr ose po marr autobusin. Ndërsa më poshtë na jep shembullin e një folje e cila merr parafjalë, është folja fahren. Tham që folja fahren e hasëm atë të merr të shumë lloje të parafjalëve, për shembull ich fahre in, ich fahre zu, ich fahre mit.
i shpahë unë. Pra gjitha këto janë para fjallet të cilat të ne mund t'i përdorim për përdorim e foljes fagën, dhe në këtë ras folja fagën, pra që do të thotë më konkretisht udhtoj, nis, ordhe nis udhtimin. Kur merë këtë parafjallë, parafjallën mit, emrë që do t'vi pas parafjallës mit, do t'jetë gjithmonë i rasës dhanore. Pra si që është realisht edhe në gjuhën në Shqipe, funksionon kështu. Edhe në gjuhën gjermane parafjalët e kemi dy llojesh, kemi parafjalë të cilat marrin gjithmonë le të themi emrat që vijnë pas tyre, një rast të caktuar ose i bëjnë emrat që vijnë pas tyre të një rasti të caktuar, por kemi edhe parafjalë që varësisht foljes dhe rrethanës që përbëjnë me emrat para cilëve vjen kjo parafjalë, mund të marrë edhe dy rasa. Në këtë rast jemi me këtë parafjalë që merr një rast të vetme, dhe kjo rast është rasa dhanore, dhe konkretisht është ilustruar kjo me të njëjtin emër, me emrin Bus, emri i gjinisë maskullore. Mosipër e pam atë që në rastin kallëzor trajta e shquar merr nyjen e shquar Den, kurse në rastin dhanore, sikurse fjalia ilustruese ich fahre mit dem Bus. Do të shohim pra që do të marr emri Bus pikërisht në trajtën e shquar në rasën dhanore në njën den. Pra, den, nëja, bie, dhe në vend të nës vjen mëja, bëhet den, den, bus. Dhe, më poshtë kemi edhe një, le të themi, folje të tipit të shprejes, zu, fus, gehen, zu, fus, gehen. Shikojmë këtu, fus do të vi me SC, dhe është pikërisht një emër, emri këmb, dhe zu fus gehen do thotë të shkoj në këmb, dhe është e barabartë thotë në le të themi strukturën e një fjalie të rregullt, do të vi zu fus gehen, kjo shprehje do të vi e zgjedhur në formën ich gehe zu fus. Pra unë shkoj në këmb. Në Shqipë e përdojmë herëherë edhe më këmb. Pra, kjo është një tjetër formë se si e shikojmë të nashfaqet edhe foljen gehen me një parafjallë, të shëqyruar me një parafjallë. Por në këtë rast do të shikojmë që emri që vjen pas kësaj folje, cu, në fakt pas kësaj folje dhe parafjallës shëqyruse të kësaj folje, pra pas parafjallës cu, shikojmë që është një emër që nuk merë nyje për arsye sepse këtu fus është, le të themi, një emër që përbën lloj, pra nuk është një emër i numërueshëm apo një emër, le të themi, i shquar, një emër i trajtës së shquar, por është një emër që përbën lloj, pra llojin e ecjes, prandaj në këtë rast nuk do të vi, do të jetë e pavend, pra ardhja e një nyje. Pra kjo është një tjetër formë se si ne shprehemi kur duam të themi për atë le të themi formën se si ne lëvizim. Pra një lëvizje ishte ich nehme den Bus, un marr autobusin. E tjetër mund të jetë ich fahre mit dem Bus, un udhëtoj vozis ose nisëm për rrugë me autobus. Dhe një formë tjetër ich gehe zu Fuß, un shkoj në këmb. Për të kaluar më njëherë tek konkretisht ushtrimi i parë, kemi këto figura që përbëjnë vetvete mjete transporti, përveç të fundit, ja përbën domethënë një tjetër mënyrë të përshkrimit të le të themi këtyre udhëtimeve tona, që është ecja në këmbë. Por më sipër kemi konkretisht këto mjete të transportit. Fillojmë me të parën. Kërkesa këtu është çfarë përshtatet zgjidhni. Pra kemi figurën. E shohim pamje të parë është një automobil apo një makinë. Dhe poshtë ka alternativat. Atëherë, çfarë përshtatet për këtë rast? Le të shikojmë humbur kohë. E para është alternativa Fährst du mit der Straßenbahn?
Do të thotë, u thonë ti me shtrasën ban, thamë që është tramvaj, pra ban quhet e kurudha, dhe shtrasën e rrugës, pra është një mjet i cili ecë në rrugët normale të qytetit dhe funksionon njët si çdo mjet tjetër i cili gjendet në mbi rrugët e qytetit. Pra nuk është as tren dhe as metro, por është tramvaj. Fährst du mit der Straßenbahn? Kjo është pyetja që na bëhet. Udhton ti me tramvaj? Dhe shikojmë këtu mit der, shikojmë që tramvaj Straßenbahn që nga i gjinis femërore. Nga e kuptojmë sepse trajta e shquar e emrave të gjinis femërore në rasën dhanore merr nyjen der, mit der Straßenbahn. Por shikojmë që nuk përputhet realisht kjo pyetje me figurën tonë. Në figurë nuk kemi ne një tramvaj, por kemi një në gjermanisht das Auto, kemi makinë apo automobil. Dhe kalojmë tek varianti i dytë, ich fahre mit dem Auto. Unë udhtoj me auto, pra me makinë, por realisht kjo alternativë vlen për figurën tonë. Kalojmë tek figura e dytë, në të djathtë të ekranit. Kemi një biçikletë dhe kemi këto mundësi. Alternativa pa, wir nehmen den Zug. Do të thot ne marrim ose po marrim den Zug. Zug është pikërisht emri për trenin. Pra thot ne po marrim trenin. Shikojmë se si folja nehmen, thamë më herët që është një folje që merr rasën kallëzore, pa le të themi kundrinori drejt. Pasaj vjen një kundrinori drejt, kundrinori drejt që vjen pasaj është në rasën kallëzore, pra siç është çështje kundrinori të drejt. Dhe shikojmë se si është shfaqur kjo në rastin e këtij emri të gjinisë maskullore der Zug, që në rasën kallëzore trajta është quar ky emër i gjinisë maskullore merr nyjen den. Ama nuk qëndron për këtë figurë vjen në emër den Zug, ne po marrim trenin. Shikojmë alternativën tjetër. Nimmst du das Motorrad? Motorrad. Shikojmë këtu folja nehmen, çfarë ka ndodhur me të? Pra është tjetërsuar, pëson çrregullim kjo folje, është një folje çrregull, pëson çrregullim në veten e dytë dhe në veten e tretë të numrit një njëjës kohë tashme. Nga nehmen që kishte eh edhe një m, do të shikojmë që realisht ka humbur eh-n, në vend të eh-s ka marrë një i dhe pastaj ka marrë një m shtesë. Dhe pastaj pjesa tjetër do të thonë funksionon si tek foljet e rregullta në rastin e vetës së dytë dhe të tretë. Pra do ta marr mbaresën së të dhe në vetën e tretë nimt do të marr mbaresën të, por do të ketë çrregullimin në pjesën tjetër të temës. Ose le të themi në pjesën fundore të temës së saj. Gjithsesi mbetemi me faktin që kjo folje është një folje çrregull. Nimmst du das Motorrad? Po e merti, ose po merti motorin, motorrad, në këtë rast është e themi një motor ciklet, pra është një motor i tipit cikletës, motor i leht. Pra kemi Fahrrad, që është komplet biciklet, do më thënë është komplet mekanike, lëvizit për mes këmve tonë, por ka edhe motorrad, është motor ciklet, me kuptimin që ai funksionon me le të themi me motor, pra lëviz jo përmes këmbëve tona, po përmes motorit që gjendet në të. Por është një motor, domethënë që edhe ne në Shqip përdorim të shprehim motor ciklet, pra një motor i cili lëviz ka një limit të caktuar shpejtësie, pra nuk është shumë i shpejtë. Nuk shkon as kjo fjali për këtë rast, nimmst du das Motorrad? Po e merti motorcikletën. Shikojmë variantin e tret. Er nimmt die Straßenbahn. Shikojmë këtu se si ka ardhur pra folja nehmen e zgjedhuar për vetën e tret. A shikojmë nga nehm. Nga nehm, pra në e h m. Tema e kësaj folje është bërë në nim. Nim, pra në i m m. Pra i e do të lexohet shkurtazi sepse kemi dy m pasaj. Er nimmt, ai merr ose po merr die Straßenbahn, po merr tramvajin. Shikojmë këtu Straßenbahn,
është në rasën kallëzore dhe kjo sepse folja nemër merr një emër të rasës kallëzore, pra veprimi i saj bie mbi objekte, të cilët këto objekte mbi të cilët bie veprimi i foljes nemër marrin rasën kallëzore. Dhe kjo është çështje për emrat e gjinisë femërore, trajta e shquar në rasën kallëzore marrin nyjen di, në fakt edhe në emrore edhe në kallëzore. A funksionon, apo le të themi, a përkon kjo fjali me këtë figurë? Jo, e vërteta është që nuk përkon, e anim disht ka së në ban, nuk është rasti. Dhe alternativa e fundit, ich nehme das Fahrrad. Ich, pra unë, nehme, shikojmë këtu folja nehme, pra kjo është struktura e regull të saj. Le të themi një regull si brënda qregullim të saj, si folja është e qregull. Por, thamë, është të shregull vetëm në dy vetat, gjithmonë klasi në kone tashme, në dy vetat e njësit, në të dytën dhe të tretën. Ich nehme das Fahrrad, unë marë, ose thamë, unë të apërkëthejmë edhe po marë, das Fahrrad, po marë bicikletet dhe shikojnë qëfar ka ndodhur me këtë emër të gjinisë asnjanse, në rasën kallëzore, thamë, pas foljes nehme, ndrinori është i drejtë, pra është në rasën kallëzore, ka marë njën das dhe kjo është dhe të themi tipike për emrat e gjinisë asnjanse, të cilët në trajtën e shquar, edhe në rasën emrore, por edhe në rasën kallëzore, marrin njën das. Dhe realisht kjo përkon me këtë figurë ish njëmë das paga. Kalojmë tek figura tjetër në të majtë e ekranit. Shikojmë se çfarë përkon me këtë figurë alternativa e parë. Wir fahren mit dem Zug. Nëse do të bëjmë një, le të themi, një lloj përshkrimi, na rezulton që këtu për shembull bëhet fjalë për trenin, duke qartë, wir fahren mit dem Zug. Kjo është sakta. Në figurën tjetër bëhet fjalë pikërisht për Straßenbahn. Shikojmë se si, do më thënë, kjo është figura standarte për Straßenbahn. Dhe dalimi mes trenit dhe Straßenbahn duket tek prania e këtyre, le të themi, linjave të tensionit të cilat mundësojnë lëvizjen e Straßenbahn. Dhe se fundi është U-Bahn, ka shenjën e U-s, pra e ka këtë shenjë e cila na mundëson dhe dalojmë se çfarë mjeti komunikacioni apo transporti publik është ky mjet. Pra këtu automatikisht do të zgjidhim Fährst du mit der U-Bahn? Pra kjo është përsa i përket këtyre tre figurave. Pra e sakta përsa i përket figurës në të majt është Wir fahren mit dem Zug. Tu kemi trajtën e kësaj folje që merë para fjallë, pra është folja fahren, ne udhtojmë mit dem Zug me tren. Themi ne në Shqip, por po ta përkëtë kjo për fjallë do të ishte me trenin, me trenin. A marë realisht ne në Shqip themi ne udhtojmë me tren. Kurse në gjermanisht shikojmë që vjen në trajtën e shquar mit dem Zug. Pra po ta përkëtëjmë dhe njësisht, do t'ishte ne udhtojmë me trenin. Për të kaluar të figurë tjetër, nehmt ihr, shikojmë pra folja nehmen, ka një zgjedhim të rregullt për veten e dytë numri shumës, pra për emri fetore vetës së dytë numri shumës ihr, ju. Nehmt ihr, po merrni ju die Straßenbahn, pra tramvajin, shikojmë këtu sërish pra Straßenbahn, merë njën e shuar di, sepse është në rasën kallëzore. E kjo është qështje me emrat e gjinisë femërore në trajtën e shuar, në rasën kallëzore, por edhe emërore marrin njën di. Pastaj jemi me figurën e të majtë, Fährst du mit der U-Bahn? Shikojmë pra se si, edhe folja fahren, fahren, në fakt, pëson tjetërsim, dhe kjo është çrregullimi në kohën e tashme i vetëm për të. Në vetën e dytë dhe në vetën e tretë numri njerëz nga A është ndërrohet në A me dy pika, pra bëhet Fährst du mit der U-Bahn? Udhton ti me metron
Pra, po ta përkëthim fjallë për fjallë, trajtë e shquar. Ne në Shqipë, themi, e si e në trajtë e bashkuar, thonë ti me metro. Për të kaluar të këfigura në të djathë, kemi er nimmt den bus. Jo alternativë është e sakta, kemi një autobus dhe do më thënë, kjo fjallë i shkonë për këtë rast. A i merë, pa shikojmë folja nemen, qëfar trajte, që regullimi saj, e nimt a i merë den bus, autobusin, me kuptimin që në uthton me autobus vendos të ta kryi uthtimin e ti për mes linjeve të autobusve. Dhe në fund kemi këtë figurë qëndrore, ose le themi, ku spikatet një njëri i cili po ecë në këmp, dhe e kuptojmë që për këtë rast nuk funksionon. Kjo fjali e afjet, mi demfa ahat, a i udhëton, unë thua shë dhe vozit, me bicikletën, ne në Shqipra thamë, themi trajtën e pashquar me bicikletë, ama, po ta përkëtën fjallë për fjallë, fjali, duhe kemi bicikletën dhe trajtën e shquar, pra të themi a i udhëton me bicikletën, nuk qëndron për këtë figurë, rëmë tek variantë i dytë, e afjet, mi dhe shtrasën banë, shikojmë këtu se si shtrasën banë thamë është një emër gjinisë femërore në trajtën e shquar në rasën dhënore me njën dheja dhe kjo në fakt vlenë edhe për rasën gjinore pra emrat e gjinisë femërore në trajtën e shquar për rasën dhënore por edhe për atë gjinore marri njën dheja e fjetë një dheja shtrasën banë a i u thtonë me tramvajin. Nuk funksionon për këtë rast, pra nuk është kjo. E fjet mit dem bus. A ju thton me autobusin, e ceke më sipër, pra shikojmë pas para fjales mit, bus bëhet i rastës dhanore dhe kjo shfaqet, sepse ky emër është një emër i gjinisë mashkullore, në rastën dhanore të ajtëm e shquar me një den. Nuk qëndron për këtë figura së kjo fjali dhe në fakt kjo është e fundit, kjo e fundit është ajo që qëndron për këtë figurë, e a gjetë cu fus. A i shkon në këmb, a i shkon në këmb, pra, kemi edhe këtë formë, se si ne mund të shkojmë në një destinacion të caktuar. Normalisht bëhet fjalë kur është i arritëshëm për mes ecjes në këmb. E a gjetë cu fus. A i shkon në këmb. Pra, këto janë figurë dhe këto janë edhe, e themi, për zgjedhjet që ne bëm, të shikojmë tek dasa e Gebnis, në rezulton që kemi bërë zgjedhje të sakt. Qëse minutazhi është mjaft për këtë trajtesë, atëherë do të mjaftojmë me kaq shikues i nderuar, dhe do të avijojmë në, le të themi, një tjetër trajtesë, pjesën tjetër të mbetur të ushtrimeve të kësaj në teme, po marrë me tronë. Shpresojmë që të këtë qenë këj material i dobishëm, e në fund si gjithmonë do t'ju urojmë mirë u takoshim e në tjetër bistën, mistën, malë.